Talentet e reja po vinë çdo ditë duke u shtuar në qytetin e Elbasanit. Kjo falë edhe promovimit nga studio artistike të qytetit e Elbasanit. Të rinjtë e qytetit, kryesisht adoleshent, çdo ditë më shumë po paraqyejnë të merren me art. Kjo është situata sipas koordinatorit të qendrës Art Revolution, Alton Alla. Pas suksesit e musicalit të parë Art Revolution, ka nisur audicionet për përgatitjen e një evenimenti të ri artistik me të rinjtë e shkollave të mesme. Alton Alla, koordinatori i evenimentit, shpreh të kënaqur me pjesëmarrjen e të rinjve në audicione. Kjo sipas tij tregon interes në rritje të rinjve për muzikën, aktrimin dhe artin në përgjithësi. Këtë herë vendosëm që të bëjmë audicione mes shkollave të mesme, të gjitha gjimnazet janë ftuar për audicion, ku do të provohen aktrim, kërcim dhe këngë. Nga pjesëmarrja e audicioneve jemi shumë të kënaqur që të rinjtë po rikthehen artit, gjë që është shumë e rëndësishme dhe ky është një nga qëllimet kryesore për këtë musical. Jemi duke parë konkurrentët dhe themi se do të gjejmë talente në të treja fushat të musicalit. Evenimenti do të finalizohet pas një muaji prova në salën e teatrit SKAMPA, ku të rinjtë e përzgjedhur do të performojnë në disa zhanre të artit.